Shqipërinë nga janari në korrik të këtij viti e kanë vizituar 1.2 milion të huaj më shumë se e njëjta periudhë vitit të kaluar. Të dhënat të cilat janë publikuar nga vetë kryeministri Edi Rama flasin për 6.3 milion vizitor, ndërsa zbulojnë se në krye të listës mbeten shtetasit e Kosovës me 2.4 milion. Pas tyre, renditen ata italian me 636.000, për të ndjekur më pas nga Maqedonia e Veriut me 481.000, Turqia me 206.000 si dhe Anglia me 181.000. Të tjera vende, si pas këtyre të dhënave që kanë shfaqur interes të shtuar, janë Polonia, Spanja, Suedia, Holanda, Rumania si dhe Kina me 13.000. Megjithatë, Rama pohon se përpos numrit në rritje të vizitorve, në mënyrë që ata të qëndrojnë për të pushuar, duhet të jepet zgjidhje ndarjes së hapësirave publike dhe atyre private në plazhe. Ndërsa sa i takon çmimeve në restorante dhe bare që këtë vit rezultuan abuzive kryesisht në Bregdetin Jonian, kreu i qeverisë lemron se do të ketë një ndërhyrje nga autoritetet për ta bërë të detyrueshme afishimin e tyre në hyrje të çdo njërit prej bizneseve. Rritja ka pasur edhe interesi i turistëve lidhur me sitet kulturore në Shqipëri, 42% më shumë vizitor, krahasuar me të njëjtën periudhë të 2023-shit. Ndër 5 sitet më të preferuara, kryeson Kalaja e Gjirokastrës me 120.000 vizitor, e më pas renditet Muzeu i Krujës. Interes për turistët e huaj kanë gjallur edhe parqet arkeologjike, e më konkretisht ai i Shkodrës, Butrintit dhe Apollonisë. Ndonë se statistikisht turizmi historik ka pësuar rritje të ndjeshme në 2024, fokusi i qeverisë për gjithë sezonit ka shkuar për turizmin detar.